Në një ko që një pjesë e madhe e shteteve po përbalen me një rritje të konsideruar të numërtet e infektuarve, frika për i e kufizimeve të plota ka përfshirë shumë njërës, por për organizatën botrore të shëndecis, rikëthimi i tyre nuk është opcioni i duur për të amposhtur pandemin. Kështu është shpreur drejtori për gjithë organizatës botrore të shëndecis, gjatë një konferenci informuese për gazetarët në mbarbotën, pjesës e cilës ishte edhe report televizion. Drejtori për gjithë shemë theksoj së shëndeti dhe ekonomit duhet të ecin në të njëtin ka, pa e dëmtuar një e tjetërin, pranda ju bërë të qeverive për të ndërtuar plan e këmbje dhe të bashkëpunojnë me një e tjetërin në mnjurë që të zvoglohen sa më shumë efektet e pandemis. Në një ko që rimbyllja nuk është më një opcioni preferuar nga Snipal, shqetsim përbën rihapja disa prej sektorve të cilët kanë qënë të mbyllur prej disa kohësh, ashtu si janë shkollat. Organizata botërore shëndecis bënë thirje të gjitha shteteve të kryojnë strukturat e duhura për të rihapur institucionet arsimore. Bajtja maskave nga nëzënsi do të ishte një opcioni mundshëm për të ruajtur fëmijet. Një nga aspektet më të goditura nga kriza e COVID-19 janë ustimet nërkomtare, të kufizuara për i disa muesh, si pas o bëshës ato përbënja dhe një nga shqicimet më të mëdha, pas i ruajtja e distancimit social, sidomos në avion, është pëthuaj e pamundur. Në një situatë të tilë, Autoritetet shëndetësore bën thirje për ruajtje të masave nga të gjithë, pasi lufta ndaj COVID-19 nuk fitohet vetëm nga një palë, por duke kontribuar të gjithë së bashku.